Presidenti i dhomës ullët të parlamentit rus, Vyacheslav Volodin, ka bërë një paralajmërim të fort. Nëse shtetet e bashkuara të Amerikës dhe aleatët e tyre japin Ukrajinës dritën jeshile për të përdorur armë me rreze të gjatë për sulme kundër Rusisë, Moska do të përdor armë më të fuqishme, u shpreh ai. Washingtoni dhe shtetet e tjera europiane po i bashkojnë luftës në Ukrainë. E gjithë kjo do të çojë në faktin se vendi ynë do të detyrohet përgjigjet duke e përdorur armë më të fuqishme dhe shkatruese për të mbrojtur qytetarët e tij, u shpreh ai. Kjo deklaratë vjen pasi presidenti amerikan Joe Biden tha se administrata e tij aktualisht po vendos nëse SBA do të heqë kufizimet në përdorimin e armëve me rreze të gjatë nga Ukraina në luftën kundër Rusisë. Aleatët e tjerë të Kievit po furnizojnë armët, por me kufizime se si dhe kur mund përdoren në Rusi, nga shqetësimi se sulme të tilla mund të provokojnë hakmarrjen që do të rrishte vendet e NATO-s në luftë ose do të shkaktonte një konflikt bërthamor.